Nu është një protestë e zakonshme nga tot revolucionin, mendoj unë, nëse mandi do ne sjaroj më mirë. Nëse revolucioni, kjo protestë në shkuadrën e revolucionit vazhdon, apo është një protest veç revolucionit, do të thënë. Marshon. Revolucioni marshon. Edhe, apo është një protest veç revolucionit. Këtë s'na i kanë thënë akoma këta dy liderët e mëdhenj, historik dhe të përjetshëm të politikës shqiptare, do presim ta dëgjojmë. Tani, në fakt, unë, si që ke parë Alban, që në fillim sa doli kjo data e protestës, unë kam bërë një shkrim ku kam thënë që mirë, është një protestë e gabuar. Pse është e gabuar? Por tani kam dëruar mendje, kam dëruar mendje. A ke dëruar mendje? Po, kam dëruar mendje, tani i them që po duhet ta bëj këtë protestë Berisha dhe Ilir Meta, sepse kur nis marrëzia, marrëzisë duhet të shkojë deri në fund. Edhe ata duhet ta konsumojnë kohën e tyre politike të marrëzisë të dy së bashku. E para njërë duke i marrë në qafë gjithë demokratët që i ndjekin ambrapa dhe mbështesit e tyre, dhe ata të Ilir Metës, që janë të pakt. Por e para, kjo dhe dyta është që, shiko, këta du t'i largojnë Berishës vetëm kur Berisha të marrë kohën, do me thënë kur Berishë, ata ta shikojnë që zinxhiri i rrenave të Berishës, me premtimin e madh ju dha kur mori partin, do të mbaroj, dhe ai do të mbaroj ditën që të mbasi zgjedhjet. Tani pyetja ime është pse e quan marrëzi këtë që po bën Berisha në datë 6? E quaj, jo, unë them cikli marrëzis është që nga fillimi në fund, nuk është thjesht kjo, sipas teje kjo është një pikë. Kjo është një nga marrëzi, do të thënë, pse marrëzi? Marrëzi sepse në kohën që ne kemi qenë në pushtet dhe diskutoi liberalizimi i vizave në 2010, në paktën kam qenë involvuar në këtë proces. Ministrinë e Brendshme, Partia Socialiste nguli çadrën në pranë kryeministrisë dhe bënda ato proteste. Tani, ato kishin drejtën e tyre të protestës e tjere tjere. Por dhe ajo që e një protestë marrëzie, sepse kur je shumë mic parlamentare, nuk mund të bësh një protestë ti të konsumosh armën demokratike që i takon të, ati të doptit. Ati s'ka institucione, nuk ka ku të shprehet. Ti ke institucione, ke grup parlamentar, ka parlament. Ndërkohë që Berisha ka një filloj të drejtë i ta bëj protestën, se Berisha është në parapolitik, Berisha nuk është në politik, në kuptimin institucional. Berisha nuk ka grup parlamentar dhe nuk ka ku e bën politikën. Ka një kod ku vizuar në parlament, që nuk është mësuar me atë kod dhe i duket të pamjaftueshme, nga një ran dhe nga ana tjetër, Berisha këtu është prapë në rolin e vetë, është në shërbim të Ramës. Ramës do t'i duhet që në sy të atyre liderëve evropian që i kanë nxjerr kartonin e kuq realisht, me të gjitha raportet që kanë bërë, qoftë progres raporti, qoftë raporti i Parlamentit Evropian dalë së fundi, të gjitha këto që pretendojnë, që kanë si pretendime opozita që t'i ngrënë atë ditë në protest, që me krimin e organizuar, mungesën e shtetit ligjor, mungesën e demokracisë dhe, të gjitha këto janë të përfshira në raport. Do të thënë, ata janë në dieni më mirë se edhe vetë shqiptarët se çdo në Shqipëri. Kështu që atë ditë Sali Berisha dhe Ilir Meta do t'ja bëjnë edhe më të bukur demokracinë e Tiranës. Do t'i thonë, shiko, ne kthejmë mbledhim samitin, nga ana tjetër, si në asnjë vend tjetër evropian, protestojmë, por proteston partia më e madhe opozitare që është Parti Pushteti.